Të rënët u përkujtuan sot edhe në Dumnicë të Podujevës. Kjo komunë numron 631 të vrarë e 49 të pagjetur. Sheref Maliqi nga Dumnica e Podujevës apo kishtë mbushur të 18 vjeqë, kur forcat serbe 20 vjetë më parë ekzekutuan bashkë me 4 shqiptarë të tjerë. E ju Maliqi, baba i Sherifit, saherë që vjen 26 maj, kujton ditën kur ju përgjërua serbe që të mos qëllonin ndaj tyre, por ishte kot. Piceri i ka urdhënuar 2 vetë me na pushkatua, edhe u ka thonë urdhën për me pushkatua, ka thonë streljanje. Në momentin e parë ata ushtarë nuk kanë qitë. Je nal. Në momentin e dytë u ka bërtit edhe herë dhe ma ashpër, komanda e streljanje ka në qështin neve, je mira për tokë, në mesin e ty në imra dhe une, i mërdua i metë, ka në qështin edhe 2-3 herë për sratë disa i mikon, unë i kom pas disa plagë i jovë dhe kje pruese, kom pas plagë matleta, ata i në metë ratë. Je na frua afer nesh edhe na kanë qyrë se cilë na jemi gjallë. Muëmi kanë jek teshat shtu në mes, edhe më kanë qitë në sulakë, edhe ma kanë qëti dorën, ka honë kjo ova e gotova. I më honi për gjakun, krejtë styra, krejtë trupi. Mas me e i kanë këshyrë tijet. Se cilët që ja ka morë me një që është gjallë, ja ka honë edhe ka i plumë në krye. Për të vrarët, drejtësia nuk e erdi kur. Pos një instrument, një aparat shtetënor, me i tregu botës krimet që i ka bo Serbia në Kosovë. Kështë në që asë një familjar, asë një qytetar, ma që është bërë dhe në tash, mas dy shekujve për krimet e luftës që i ka ndodhë në Kosovë. Dhe sa Serbia, gjithë dhe ditë për në akuzonet, që gjëja se shqiptarë kanë bu krimen dhe Serbe, anë është e kondër ta Serbia ka bu krimen në Kosovë. Në komunën e Podujevës, gjatë luftës, forcat serbe vranë dhe masakruan 631 qytetar, ku ende nuk dihet për fatin e 21 të tjerëve.